Jemi tek letra e parë e Korintasve, në kapitullin e 3 dhe paragrafi 21. Pra letra e parë e Korintasve, kapitulli 3 nga paragrafi 21. Prandaj asnjë të mos mburret në njerëz, sepse të gjitha janë tuajat. Qoft pali, qoft apoli, qoft kefa, qoft bota, qoft jeta, qoft vdekja, qoft gjërat e tanishme, qoft gjërat e ardhshme, të gjitha janë tuajat. Dhe ju jeni të Krishtit dhe Krishti është i Perëndisë. Kështu njeriu le të na mbaj për shërbëtor të Krishtit dhe administrator të mistereve të Perëndisë. Dhe tjetra që kërkohet nga administratorët është që secili të gjendet besnik. Sa për mua më intereson fort pak që të gjykohem për ju ose prej ditë gjygji njerëzor, madje as vetveten nuk e gjykoj. Sepse nuk jam i vetëdijshëm për asnjë faj, por për këtë un jam për këtë nuk jam justifikuar, por ai që më gjykon është Zoti. Prandaj mos gjikoni asgjë para kohë derisa të vijë Zoti që do të nxjerrë në dritë të fshehtat e errësirës dhe do të shfaqë këshillat e zemrave. Dhe atëherë secili do të ketë lavdërimin e vet nga Perëndia. Këto pra vëllezër, për shkakun tuaj i lidha me mua dhe Apolin, që nëpërmjet nesh të mësoni që të mos mendoni për te asaj që është shkruar, që të mos fryhet ndonjë njeri për jush, njeri kundër tjetrit. Sepse që të dalon nga tjetri, qëfar ke që nuk e ke marrë, dhe nëse ke marrë, pse mburresh sikur nuk e ke marrë? Tashmë u ngopët, tashmë u pasuruat, tashmë u bëhet mbretër pa ne, dhe uroj të ishit bërë mbretër që edhe ne të mbretëronim me ju. Sepse unë mendoj se Perëndia na paraqit ne apostujt si të fundit, si njerëz të dënuar për vdekje, sepse u bëm loj për botën, edhe për engjëjt, edhe për njerëzit. Ne jemi të marrë për Krishtin, për ju të mençur në Krishtin. Ne jemi të dobët, për ju të fortë. Ju jeni të nderuar, për ne të përbuzur. Deri tani vuajm nga uria dhe etja, dhe jemi të zhveshur dhe rrihemi me shuplaka dhe endemi pa shtëpi. Dhe mundohemi duke punuar me duar tona, duke qenë të fyer, bekojmë. Duke qenë të përndjekur, durojmë. Duke qenë të sharë, lutemi. Jemi bërë si pislleku i botës, por si plehrat e të gjithëve deri më sot. Këtë nuk po i shkruaj që t'ju turpëroj, por që t'ju paralajmëroj si fëmijë të mi të dashur. Sepse edhe sikur të kishit 10.000 mësues në Krishtin, prapë se prapë nuk keni shumë etër, sepse unë ju kam lindur në Krishtin me anë të Ungjillit. Prandaj ju bëhet thirrje të beheni imituesit e mi. Për këtë arsye ju dërgova Timoteun, që është biri im i dashur dhe besnik në Zotin, i cili do t'ju kujtoj udhët e mia në Krishtin ashtu siç mësoi kudo në çdo kishë. Dhe disa u fryn sikur nuk do të vija me te ju. Por shpejt kam për të ardhur te ju në dashur Zoti dhe kam për të njohur jo fjalën e atyre që janë fryrë, por fuqinë, sepse mbretëria e Perëndisë nuk qëndron në fjalë, por në fuqi. Çfarë doni, që të vi te ju me thupër apo me dashuri? Dhe frymë zemërbutësie. Amen, fjalës të Zotit. Kisha e Korintasve, një kish me të vërtet e bekuar, sikur se u pasurua në gjdo fjalë dhe në gjdo njohuri, dhe nuk mbeti mbrapa në asnjë dhunti, sikur se Perëndia vuri në zemrat e tyre, dhe ky është sekreti i madh, që të presin zbulesën e Zotit ton Jezu Krisht, i cili do t'i ndihmoj deri në fund ti mbaj të patëmet deri në ditën e Zotit ton Jezu Krisht. Dhe kam nguli pak në këtë. Kur kisha, kur familja, kur njeriu që beson me të vërtet pret rrëmbimin e kishës,
sepse njerëzit jashtë fatkeqësisht presin Antikrishtin. Kush pret pra rrëmbimin e kishës, tek ai vjen Perëndia me hir, me mëshirë dhe me bekim në jetën e tij. Sepse në qëfë se nuk presim rëmbimin e kishës, atëherë do të mpakemi. Por nëse presim rëmbimin e kishës, atëherë do të ripërtërihen forca tona, Perëndia do të ripërtërihen forca tona, si ato forcat e Shqiponjës, dhe do të na japë dhe krah që të fluturojmë në malin e shenjtë të Zotit. Shumë serioze kjo, vëllezër dhe motra, që të presim Zotin ton Jezu Krisht. Dhe dini diçka, e vërteta është se shpeshherë presim edhe gjërat e tjera. Për shembull, presim bekimin e Perëndis. Presim që të shkojnë gjërat mirë në jetën tonë. Presim të shkojnë gjërat mirë në familjen tonë. Të gjitha këto nuk kanë rezultat frymëror bekimit dhe të mëshirës të Perëndis. Sigurisht që do të lutemi, sigurisht që do të t'i kërkojmë Zotit, por ajo që do të kërkojmë së pari, do të jetë mbretëria e Perëndis dhe drejtësia e tij. Dhe të gjitha të tjerat, nga që e din Perëndia se ç'është nevoja e vërtet që kemi ne, Perëndia sipas hirit do të na jap. Të gjitha të tjerat do të na jap sipas hirit, pra. Sepse është e shkruar në fjalën e tij. Në qoftë se gjithashtu i shërbejmë në këtë, do më thënë me mbretrinë e Perëndis dhe me drejtsinë e ti, i shërbejmë atit Perëndi në përmjet Jezu Krishtit dhe frymës të shenjtë, në qoftë se shërbejmë pra, atëherë edhe Perëndia do të kënaqet në jetën tonë dhe do të bekojë jetën tonë, por edhe të gjithë ne do të kemi mbarësi, do të përparojmë përpara njerëzve. Shumë serioze kjo, vëllezër dhe motra të dashur. Pra çfarë pret nga Zoti? Përpara së gjithash, pra çfarë kërkon? Ç'kërkon? Dhe nuk thot të mos kërkoni, por thot kërkoni së pari mbretërinë e Perëndis. Dhe të gjitha të tjera Perëndia do t'ua jap. Mundësisht janë dy mënyra që të kërkojmë mbretërinë e Perëndis. Njëra mënyrë është duke u lutur me mendjen tonë, që është shumë mirë të lutemi, dhe mënyra tjetër është duke u lutur nëpërmjet frymës të shenjtë, që është shumë, shumë më mirë. Sepse ne si njerëz nuk dimë se çfarë të lutemi dhe se si të lutemi dhe se për çfarë gjenjet të lutemi. Nuk dimë me të vërtetë se cilat janë nevojat tona të jetës tonë, pra. Nuk dimë të kaluaren, le të themi se e dim, aq sa dim, për të ardhmen nuk e dim. Pra të ardhmen kush e din? E njeh vetëm Perëndia dhe askërkush tjetër nuk e njeh të ardhmen. Për këtë arsye nuk dim se si, se çfarë dhe se përse të lutemi. Por ngushëlluesi fryma të vërtetës, që është i plotfuqishëm i Perëndij, lutet dhe ndërmjetëson për ne nëpërmjet pshërëtimave të patregueshme, sikurse njeh gjithçka për ne, edhe të kaluaren ton, edhe tanishmen ton, edhe të ardhmen ton. Atëherë pra është shumë e rëndësishme që të lutemi duke ditur se duke ditur pra që të kërkojmë së pari mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e tij mundësisht nëpërmjet frymës të shenjtë. Duke ditur se nuk ka asnjë njerëz në për të cilin ne mund të mburremi në te. As tek asnjë njerëz nuk mund të mburremi. Kush mburret vetëm në Zotin të mburret. Do më thënë, nuk do të mburret gruaja për burin e saj, jo. Për Krishtin do të mburret, ma ka burë shumë të mirë. Për Krishtin të mburret. Sepse Krishti është ai që krijon familje të bekuara. Nuk do të mburrem për fëmijët e mi që shkojnë kaq mirë në jetën e tyre. Jo. Sepse do ta humbin rrugën e tyre. Nuk do të mburrem atëherë për Palin, për Apolin, për Kefën. Jo.
Pali është ai që na foli dhe u shpëtuam. Apoli është ai që erdhi dhe na predikoi dhe na mësoi dhe u stabilizuam. Dhe Kefa është ai që ishte i pari nga apostujt. Ato nuk janë njerëz për të cilët duhet të mburremi në ta, por shërbëtor ton janë. Ato duhet të mburren për ne, sepse na folën, na shpëtuan, na stërvitën, por Perëndia është ai që na rriti. Pra do të mburrem unë për ndonjë njeri, kur? Kush mburret, vetëm në Zotin le të mburret. Sepse të gjitha këto, Perëndia na i dhuroj ne. Për ne e dhuroj edhe Palin, që kemi letrat e ti, edhe Apolin, ku shofim se si jetonte, edhe Kefën, pra Pietrin, apostullin Pietër, për ne, të gjithë ato për ne i dha, po për tani janë në qiell, po por akoma kanë dëshmin brenda tyre që thot apostulli Pietër, se unë do të interesohem edhe kur të iku, sepse Zoti më zbuloj se do të iku nga këtu, që t'ju mësoj në të gjitha gjërat, si në përmjet letrave, në përmjet pra fjales të shkruajtur në përmjet frymës të shenjtë, në përmjet ungjillit. Pra, nuk do të mburëm për shen Pietrin, apo të bëdhe kryqin tim, apo për shen Palin, jo, nuk do të mburëm i për askend, jo, lavdini, Zotit ja japim, Zotit i bën të gjitha këto. E falenderojmë Perëndin për apostullin Palë, e falenderojmë Perëndin për apostullin Pietër, por më shumë e falenderojmë Perëndin për Jezu Krishtin që erdhi në jetën tonë dhe na shpëtoi. Dhe sikurse u shpëtuam, tani jeta jonë merr distancë tjetër. Pra jetojmë në një tjetër vërtetësi. Domethënë atë që je, duhet të jesh, dhe që don Perëndia të jesh, për para se gjithash, është pra të jesh shërbëtor i Jezu Krishtit. Do më thënë, do t'i shërbesh veprës të Krishtit. Do t'i shërbesh dhe do të bësh atë që Krishtit të tregon, asgjë më pak apo asgjë më tepër. Çfarë don Krishti? Don të qëndrojmë në mësimin e apostujve, në bashkësi me njëri tjetrin, në marrjen e trupit dhe të gjakut dhe në lutje. Këtë don dhe këtë do të bëjmë. Çfarë tjetër don? Don që të duam njëri tjetrin sikurse Krishti na deshi. Atëherë pra, unë do të mundohem me lutjen time, dhe jo vetëm me lutjen time, por veçanërisht me lutjen time, por jo vetëm do të thot edhe me veprën e besimit tim dhe me mundin e dashurisë që t'u shërbej vëllezërve të mi. Përse sepse i dua. Dhe Perëndia atëherë do të bëj një shpërblim të madh në mua. Atëherë pra së pari shërbëtor i Krishtit. Dhe në qoftë se jam shërbëtor i Krishtit, këtu është shpërblimi vëllezër dhe motra. Atëherë Perëndia do të na bëj managjues ose administrator në të gjitha gjërat që janë të fshehura pra misteret të Perëndis. E mrekullueshme pra vëllezër dhe motra të dashur. Domethënë është me të vërtet e pabesueshme në kish fëmijët tonë të dinë për jetën e përjetshme, të dinë për rrëmbimin e kishës, fëmijët e vegjël, të dinë për pagëzimin në ujë, të dinë për pagëzimin me frymën e shenjtë, të dinë pra të gjitha. Dhe kush u ka mësuar? Kush është mësuesi i tyre? Krishti është. Kush është drejtuesi i tyre? Krishti. Në kish, kush është ai që mëson? Krishti. Si me shërbëtorët e tij, tek të cilët ka bërë atë mrekullinë e madhe që t'i bëj managjues dhe administrator të gjitha mistereve për para krijimit të botës të Perëndis. Dhe
këto sipas dhuntivet dhe shërbesës që ju ka dhënë Perëndia, qoftë për ndërtimin e kishës apo qoftë për që të shenjtë të mvaren prej tyre, ato bëhen shërbëtor të bijve dhe bijave të Perëndisë. Dhe nëse bëhesh shërbëtor sipas dhuntisë që ke, cila është dhuntia jote? Dhe është shumë serioze, vëllezër dhe motra, që të shohim se kush është sipas fjalës të Perëndis dhuntit që mund të kemi. Të gjithë ne, jo disa të kemi vetëm disa dhunti, mund të kemi dhunti të veçanta, do më thënë edhe profeci, edhe shërbes, edhe mësim, edhe këshill, dhe natyrisht edhe dhuntit frumërore, edhe që të mundem të japë, pra edhe të jem për para, të jem i parë në familjen time, në veprën që Perëndia me ka besuar, dhe të më shiroj të tjerët, këto janë dhuntit frumërore. Atëherë, pra, si pas dhuntis që na ka dhenë, thot apostulli Paul, gjithë se cili të shërbej me atë, të shërbej njëri tjetrit. Dhe atëherë do të jeni administrator ose managjues të mirë i të gjithë shumë lojshmëris të hirit të Perëndis. Pra, kështu do të njifni në holësi se çfarë do të thot hir i Perëndis në përmjet Jezu Krishtit dhe frymës të shenjtë. Do të njifni këtë nga eksperienca juaj personale, por edhe nga vetë shërbesa që bëni. Pra, do të shofish që ti thuash diçka tjetrit dhe Perëndia të bëjë hir. Të dëshmosh, pra, të dëshmosh Krishtin dhe të bëjë hir Perëndia në zemrën e tjetrit. Të shërbesh dhe të bëjë hir tek tjetri Perëndia. E mrekullueshme është kjo, vëllezër dhe motra, sepse je bashkëpunëtor i Perëndis. Dhe të tjerët çfarë janë? Janë tokë e Perëndis. Atëherë, pra, unë shërbej me dhuntin që më është dhenë. Dhe më thënë, cila është dhuntia që më është dhenë, si e kuptojsë? Është ajo, pra, që bej atë që mundëm të bej. Ajo është dhuntia ime. Mundëm të kem një makinë dhe të marë vëlezrit në kishë dhe t'i kthej nga kisha në shtëpi. Kjo është një dhunti që të është dhenë. Mundëm, për shembull, diçka tjetër. Që të ngushëlloj tjetrin, që të më shiroj tjetrin, të këshilloj dikënd, të ndreqi, të kontrolloj akoma dikënd, por me hir të Perëndis. Atëherë kjo është dhunti që më është dhenë. Sepse në të kundërtën, kështë duke munduar të bëj këtë, mundëm edhe të skandalizoj tjetrin. Ç'është skandali? Kush skandalizon një më të voglin e këtyre, më mirë është të lidhesh një gur mulliri në qafë dhe të hidhesh në det. Pra duhet kujdes i madh. Pra në qoftë se pra me dashuri të derdhur në zemrën time nëpërmjet frymës të shenjtë, i shërbej sipas mundësisë që ka gjithë secili të shërbejë. Sikur dha 5 talentate, sipas mundësisë që kemi, që t'ju shërbejmë të tjerëve. Atëherë në mua, apo tek çdo kush që vepron kështu, Perëndia zbulon hirin e shumëllojshëm të tin. Dhe kështu, edhe e shijoj, edhe e jap tek të tjerët. Pra, edhe shijoj hirin e shumëllojshëm të Perëndis në jetën time, në familjen time, por kam edhe mundësin dhe për këtë arsye më është zbuluar që të mundem ta transmitoj tek të tjerët. Dhe atëherë kështu vepron Perëndia në mënyrë të mrekullueshme dhe madhështi bën si në jetën time ashtu dhe tek ata që u shërbej. Dhe mrekullueshme kjo, vëllezër dhe motra, që të veproj Perëndia, të bashkëpunoj Perëndia për bekim me ty. Sepse të zbulohet në personalisht apo si familje, sepse kjo dhe shembuj, Perëndia e dini se çfarë bën në mua, më shiroj, më bekoj, më shëroj.
shpëtoj fëmijët e mi, do ta bëj edhe tek ti. Kur, nëse qëndron në besim, beso ti dhe do të shpëtohesh ti dhe familja jote, për shembull kjo, eh? Shumë serioze, vëllezër dhe motra, kjo. Hiri i shumëllojshëm i Perëndis, kur shërbej vëllezërve të mi me hirin e shumëllojshëm të Perëndis që më zbulohet, ose që më shfaqet. Kështu pra, këshillon Apostulli Paul, ose fjala e Perëndis, apo vetë Krishti që është fjala e Perëndis, këshillon që ta shohim njëri tjetrin, pra edhe veten time, edhe ju gjithë secilin veçanarisht dhe veten time, që me ndihmën e Perëndis dhe me hirin e Perëndis, së pari të jem shërbëtor i Krishtit që të më bëj administrues të hirit të shumëllojshëm të Perëndis, por me dy karakteristika bazë. Kurse tjetra është, kërkoni që gjithë secili të mbetet besnik, të qëndroj besnik nga administratoret. Administratori i mistereve të Perëndis do të ketë dy karakteristika. E para, shërbëtor, dhe e them përsëri, nuk është i pa drejt Perëndia që të harrojë mundin e besimit tuaj dhe mundin e da me dashuri që e bëhet dhe që u bëni duke u shërbyer vëllezërve tuaj. Pra, shërbëtor i Krishtit së pari, shërbëtor i vëllezërve të tu në kish. Dhe karakteristika e dytë, besnik, vegël e përdorshme për nderim në duar të Krishtit. Do më thënë me të vërtet, pra, një vegël e shëjtëruar, e përdorshme për të plotfuqishmin dhe e i përgaditur për çdo vepër të mirë për nder dhe lavdi të Perëndis. Pra dy janë karakteristikat e shërbëtorëve të Perëndis. E para shërbesa dhe e dyta besnikëria. Do më thënë i denjt, besnik, për para Perëndis dhe për para njerëzve të cilëve ju shërben. Pra të të besoj tjetri, jo të thotë, ua, sa dinak që është ky? Jo kështu, jo vëllazër. Por të jesh besnik, i besueshëm. Shumë serioze që të prezantoj Perëndia në zemrat e vëllezërvet, së pari të familjes sate, në punën tënde, apo në lagjën tënde, në kish, pra, se je njeri i denjt. Dhe kush është njeriu i denjt? Është ai që thot po në po dhe është po. Dhe ai që thot jo dhe është jo. Ky është njeriu i denjt. Pra, njeri i mirë dhe i ndërgjegjshëm, i pastër, i shenjtë. E them përsëri, vegël për përdorim i shëjtëruar, i veçuar pra para Perëndis, i përdorshëm në duar të Perëndis, i përgatitur nga Perëndia për çdo vepër të mirë. Ky pra është njeriu i denjt. Kështu pra, me këtë logjikë, administrues i mistereve të Perëndis, i hirit të shumëllojshëm të Perëndis me dy kushte, shërbëtor dhe i denjt, thot tani Apostulli Paul, atëherë pra unë shof se është krejt e pa rëndësishme që të justifikohen për para njerëzve dhe para gjdo loj njeriu. Si të justifikohem? Qfar, t'ju them se jam i mirë? Që të me besoni? Këtë do t'a bëj Perëndia kur të me prezentoj. Është krejt e parëndësishme që të justifikohem për para jush apo për para gjdo njeriu, por edhe unë vetë nuk mund të dënoj apo të gjykoj vetën time dhe unë mund të dalë tek Perëndia dhe të thiti them Perëndis, pra eja të të them se kush jam. Nuk di këtë, sepse thellësit e zemrës time, por edhe mundësit e të përbrendshmeve të mia nuk i di unë mirë, vetëm Zoti i din. Forcën dhe zemrën time, atë që dua dhe atë që mundem, vetëm Perëndia e din.
Për këtë arsye, as të dalloj vetën time nuk mundem. Dhe pavarësisht që ndërgjegja ime nuk më dënon në asgjë, çfarë do të thotë ndërgjegja ime? Do të thotë shëtërim i njeriu të brendshëm. Do më thënë ndërgjegja është zëri i Perëndis brenda nesh që i thotë njeriu se këtë vepër që bën nuk është e mirë, ose këtë vepër që bën është e mirë. Atëhere pra, dhe në qoftë se ndërgjegja jon nuk na kontrollon, nga që është zë i Perëndis në zemrën e njeriu, mua ajo që më gjykon është Krishti. Ai që më gjykon është Krishti. Ati që do të jap arsye, që do të jap arsye, ai që do të qëndroj përpara ti që të shpërblehem prej ti, është vetëm Jezu Krishti. Sepse nuk shfaqsohem, sa do që ndërgjegja ime të, nuk, të mos me kontrolloj pra, sa do që njerëzit të thënë fjalë të mira për mua, ajo që më intereson është se çfarë thot Krishti, që njef thellësit e zemrës time dhe njef edhe të gjitha mundësit e mija, shumë serioze. Për këtë, duke ditur se çfarë din dhe çfarë nuk din Perëndia për mua, vjen Perëndia dhe më thot, në qoftë se ti pra din se asnjë njeri nuk din asgjë për ty, vetëm Krishti, atëherë kujdes se dhe ti nuk din asgjë për asnjë njeri. Për këtë arsye ki kujdes të mos gjykosh kënd, sepse gjykimi jit nuk do të jetë i vërtet. Mos thuaj, more sa njëri i rëndësishëm është ai, por edhe të mos thuash, va sa njëri i keq është ky. Përse? Sepse ti dhe unë nuk e dim dhe nuk e njofim zemrën e njeriut. Dhe as të përbrendshmet e tjetrit. Nuk njofim zemrën e njeriut tani. Mbase më ka thënë gënjeshtra, për mbase është penduar. Mbase ka bërë gabime, për mbase ka ardhur në vete. Pra kështu, nuk do të gjykoj djalin plank prishes me të kaluaren e ti, për do të gjykoj djalin plank prishes me atë që ati Perëndi pa, pra me kthimin e ti. Dhe nuk do të bëhem si djali i madh që ta gjykoj tjetrin, apo ta denoj, sepse dhe në kështu do të gjykojem dhe do të denohem. Pra ki kujdes, mos gjykoni askend për para kohe. Deri sa të vinë Zoti, sepse ai është gjykuesi. Pra shumë serioze vëllezër dhe motra të dashur, të mos kesh mendim të mirë apo të keq për asnjë njeri, sepse do të jetë i gabuar mendimi yt. Ma është duket, jo, s'ka gjë të dukshme. Zemrën e njeriu nuk e njeh. Forcën e njeriu nuk mund ta njofësh. Domethënë, në kohën e padituristë tënde, Perëndia ia nashkalon këtë gjëra. Mbase atë që bëri nuk ishte e mirë, por e bëri nga që nuk e dinte. Por edhe dobësinë e njerëzit e anashkalon Perëndia. Mund të bëhet ti të bër ajo që nuk duhej bër, por s'dinte të bënte ndryshe ose s'mund të bënte ndryshe. Pra, kujdes të madh të kemi. Mos të nxjerrim, mos të kemi përshtypje të shpejta për asnjë njeri. Sepse me atë mas që mat, me atë mas do të matesh, dhe me atë mas që gjikon, me atë mas do të gjikojnë. Dhe me atë mas që dënon të tjeret, në të njëtën mas do të dënosh edhe ti. Por siguria jonë cila është, të duam tjetrin dhe të lutemi për te. Jo të gjikojmë dhe as të mos dënojmë. Sigurisht që është edhe dallimi dhe duhet që t'i dallojmë gjërat, Zoti të na japë dituri që t'i dallojmë gjërat. Por që të gjykojmë dhe të dënojmë dikënd kurrë. Qoftë për mirë apo qoftë për keq. Dhe dëgjoni se ç'thot. Prandaj mos gjykoni asgjë para kohe derisa të vi Zoti, thot tek paragrafi 5.
që do të nxjerrë në dritë të fshehtat errësirës që nuk i dim pra, dhe do të shfaq këshillat e zemrave, të cilat nuk i dim ne. Dhe atëherë secili do të ketë lavdërimin e vet nga Perëndia i plotfuqishëm, jo nga ti. Dhe e shpjegon. Këto pra vëllezër, për shkakun tuaj i lidha me mua dhe Apolin, që në përmjet nesh të mësoni, që të mos mendoni për te asaj që është shkruar, që të mos fryhet ndo njeri për jush, njeri kundër tjetrit. Ky është gjykimi, pra mburëm për tjetrin, apo mburëm kundër tjetrit. Do me thënë, mburëm sepse ai me të vërtet është i rëndësishëm si njeri, dhe mburëm sepse ai është i pavlerë dhe një zero. Jo, jo, kur kështu. Dhe si e thotë, të mos fryhet ndonjëri për jush kundër tjetrit përveç asaj që është e shkruar, pra. E shkruajtura është tjetër, kurse zemrat e njerëzve dhe të përbrendshmet të të tjerëve nuk i din askush përveç Perëndis. Pra ti, me çfarë logjiket vjen dhe gjykon tjetrin duke mos ditur gjë? Pra dje në padituri të plot. Dhe çfarë do të bëj? Do të lutem dhe do ta dua dhe veçanërisht do t'i shërbej duke qenë i denjt i Perëndis dhe njerëzve. Kjo është puna jonë, vëllezër dhe motra. Të mos i ngatërrojmë pra punën tonë, duke gjykuar dhe duke dënuar njerëzit. Apo duke gjykuar dhe duke lartësuar njerëzit. Duke thënë se unë i përkas palit. Ma çfarë thua? Palit e përket ty. Unë dëgjoj çfarë thot Apoli. Jo. Unë dëgjoj atë që thot Krishti. Sigurisht, tani kjo nuk duhet për fjalën e shkruajtur, sepse dëgjojmë nga që Krishti e ka shkruajtur, por shembul marë shembul për vetën time dhe për Apolin, që ju të jem një shembul tek ju, pra që të mos mburemi për ndonjë njëri, apo të jemi kundër ndonjë njëriut, sepse atëherë do të largoheni nga fjala e shkruajtur e Perëndis. Dhe kështu, kaloni në shkelje, në paullësi dhe në mëkat. Dhe Perëndia të na ruaj. Është shumë serioze kjo, vëllezër dhe motra të dashur. Që të gjykojmë dhe të lartësojmë një njeri, apo të gjykojmë dhe të dënojmë një njeri, të cilin nuk e dim, nuk e njofim, dhe veçanërisht të shpresojmë tek një njeri. Dhe të themi e të mërshme kjo, se unë i përkas palit. A ti i përkas. Unë jam në atë grupin me palin, ose unë jam në grupin me pietrin. Jo, jo. Unë i përkas Krishtit. Dhe të gjithë këto, Krishti i dha që të më shërbejnë mua, dhe falenderoj shumë Perëndin për këte. O Zot, na ndihmo, sa serioze është, vëllezër dhe motra të dashur, që të gjykojmë me frymën e shenjtë, të rrojmë, jo të rrojmë vetëm nëpërmjet frymës, por edhe të ecim nëpërmjet frymës. Dhe shpjegon. Sepse o njeri, ç'është ajo që të bën që të dalon nga tjetri, ose qëfar ke që nuk e ke marrë në mënyrë që të ndjehesh i fuqishëm duke gjikuar tjetrin, duke lartësuar, apo duke gjikuar duke e përullur tjetrin. Kush ta ka dhenë këtë mundësi, ose kush mendon se je? E të mërshme është kjo, e? E dini se qëfar jemi? Jemi më të vegjlit e të gjithë shenjtërve, të pa vlerë dhe të pa forcë jemi. Amen. Sa serioze është kjo. Dhe
si i shof të tjerët, më të mëdhenjë nga mua i shof të tjerët, më të mëdhenjë. Ma edhe nga ai që mburrem se është më i madh, është më i madh se mua i tjetri. Nuk e di unë se si është zemra e ti. Është, por është bir ose bije Perëndis. Është mbret dhe prifti shumë të lartit Perëndi. Kurse unë çfarë jam? Jam një punëtor i thjesht. Dhe këtë e kam kuptuar mirë dhe do t'ua them edhe herë tjetër. Sepse dikur isha në Kipro dhe përpara me jetë ishte një djalosh që ishte në një dobësi të madhe që nuk dua të analizoj. Dhe unë predikova nga tribuna dhe thash të shif në tjetrin më të madhë se vetën tuaj. Dhe kur mbaroj dhe ishim duke ngrenë së bashku, erdi mu afrua dhe me tha, vëlla Jorgo, ti thua se unë jam më i madhë se ti, e këtu këputën këmë të mija. Qëfar të them, po, nuk mund të fantazoja do të këte. Ma unë, e di kush jam unë, e nuk e din kush jam. Por të them, po, e besoj, atëhere do të nxjerri keq fjalën e Perëndis duke thënë gënjeshtra. Dhe kështu që nuk fola as pak, u turpërova përpara Perëndis dhe në darak që vajta në shtëpi, u luta, aty ku me mik pritnin, thash, o Zot, çfarë duhet ti thoja? Dhe atë darëk, erdi Perëndia më tregoi dy endra. Unë në jetën time kam punuar në dy fabrika të mëdhaja. Dhe kisha një vend të mirë punët. Isha më i madh se të tjerët në punën time. Por një moment, edhe njëri fabrikant, edhe tjetri, më sollën fëmijët e tyre që ti stërvisja. Ku ishte djalë i mirë që të dy, një djalë dhe një vajzë, shumë të mirë ishin, por nuk dinin shumë gjera për fabrikat. Por nuk isha më i madh se ato pra, se fëmijët atyre. I shifja ato më të mëdhenjë se mua, sepse ishin fëmijë të pronarit tim. Dhe jo vetën kjo, por kuptova më vonë se unë atje mendova se isha më i madh. Nuk isha më i madh, por një punëtor isha, një shërbyes, që ndërova 16 vjet në njërën punë dhe 16 vjet në punën tjetër. Tani jam në pension, por ato ishin pronaret. E kuptoni pra se sa serioze është vëllezër të motra. Pra në këtë jetë dhe në kishë çfarë je, një punëtor më ditës je, çfarë do që të bësh, një shërbëtor je, një shërbëtor që është në dobësinë e vetë, atëherë pra çfarë je, je më pak se zero. Po, por nuk më ka dhenë, Zot më falë që them kështu, nuk them për vetën time, nuk më ka dhenë shërbes, nuk më ka bekuar, jo vëlla dhe motër. Çfarë do që ke, Zot ta ka dhenë, nuk është e jotja. Dhe në qëse ta dha dhe pak umburre, do të ta marrë për sëri mbrapsht. E dini sa kolaj ta merë mbrapsht. O, dhe hajde pastaj ta gjesh. Qështë ajo që ke dhe të cilën nuk e ke marrë, ose nuk të është dhenë, atëhere prapë se mburësh. Derisa atë që ke, si pas hirit e ke, të dhenë nga Perëndia, nuk është jotja. Sot e ke, nesër, në që se pak do të fryhesh, brenda të jetë, zëta keshme. Dhe të them dhe diqka, shumë janë ato që nuk kemi. Kur isha i vogël, 20 apo 30 vjeç i fort isha dhe mendje kisha edhe i bukur isha, më falë që a them kështu, sepse e thot shkrimi, por duke kaluar vitet, prishemi, dhe më thënë paraqitja jonë, plakemi dhe qëfar mbetet, asgjë nuk mbetet. Tani jam 77 vjeç dhe nëse shkoj 87 e dini se si do të jem, oh, vajhalli, në qofë se do të jem. Falenderojmë Zotin, vëllezër dhe motra. Lavdi emrit të Zotit. Këto që i them janë të vërteta, mbase duken si përralla, dhe unë për përralla i them të them drejten, por janë të vërteta. Kështu thot shkrimi. Kështu lexova tek Jobi, jeta e njeriut është e pakët dhe e mbushur me pikëllime. Dhe aq sa kalon koha, ja i heq, thot Jobi, i heq njeriut edhe bukurinë, edhe forcën, edhe mundësinë.
në mënyrë që njeriu të kuptojë se është i pavlerë dhe i pa forcë. E falenderojmë Perëndin. Por dëgjoni se ç'i thot diçka tjetër shumë serioze. Tani ju tashmë u ngopët, u pasuruat dhe tashmë u bëhet mbretër pa ne. Unë tani jam, sepse këtë letër e shkruajtin nga Efesti, unë tani jam në Efes. Por ju u pasuruat. U pasuruat në çdo fjalë, në çdo njohuri, u ngopët nga dhuntit e frymës të shejtë. Mbretëruat, pra ishit jeni mbretër dhe priftër të shumë të lartit që ju bëri Perëndia. Por pyetja kritike dhe mbarojmë këtu. Do të vazhdoni të jeni të tillë? Apo do të vihet pikë në të depresje? Jeni të ngopur, jeni të pasur në gjërat frymërore, mbretëruat, mbretër dhe priftër pra të shumë të lartit, dhe uroj që të mbretëroni deri në fund në mënyrë që të bashkë mbretërojmë edhe ne me ju. Uroj, pra që të, do më thënë kur thot uroj, kjo do të thot se nuk është sigurt, as pak së është sigurt. Për këtë arsye, kini kujdes pra vetën tuaj. Për këtë arsye, edhe apostulli Paul, me njohuri të plot të vullnetit të Perëndis, thot e përuli vetën time, përse? E përuli trupin tim, përse? Dhe e nënshtroj. Pra, që ta mbaj. Ma ti, apostull Paul, aq më tepër unë, se mos vallë të tjerëve do t'ju predikoj, kurse unë them të tjerëve t'ju shërbej, dhe unë në fund të gjendem i pa provuar, dhe në për para Krishtit, në qofë se do të qëndrej, të me marë Zoti të me fus në mbretërinë e ti, por si në përmjet zjarët. Po sa serioze, eh? Pra të nënshtrojmë trupin tonë, sepse janë dëshirat e mishit, do më thënë kërjohen gjerat të cilat na pëlqejnë dhe shofim në jetë këte. Shef një njëri, vjenë, rilindet, pakzohet me frymin e shetë, përparën mirë dhe pa pritur, thot zvime në kishë. Ma përse të mos vishme në kishë? Nuk mund të të themë, thot. E të mërshme është kjo. Kjo ndodhi sot dhe u qmenda. Nëse me falni, së u qmenda, pra me iku mendja. E kuptën se qëfar thua i thash, po, thot, kuptoj. Qëfar mund të bëj që të ndihmoj? Kusht të shqetësoj, kusht të... Askër kusht, thot, unë mora vendimin të mos vime në kishë. Ma, Zoti po vjen, do të mbesësh në 7 vjeçarin e Krishtit, antikrishtit me falni. Nuk fliste, e din se është edhe humbja, është ferri për jetëshëm. Zotë vishme në kish. Jo, më thotë Zotë vime. Zotë marrë ishtë trupë dhe gjakun e Krishtit. Do të shkoj në kishën ortodoksë, thotë të marrë. Këto bënë sotë. Në kishën ortodoksë dhe të shkosh të marrësh trupin dhe gjakun e Krishtit brenda idhujve, nuk është që gjikojmë apo dënojmë, por nuk janë kisha ato. Janë idhujtari. Perëndia të na ruaj, vëllezër e motra. Sepse janë dëshirat e mishit, u dashurova. Me kë? Me komshin. Ma çfarë thua kështu? Lakmia e syvet, ma mua më intereson që të shkoj mirë jeta ime nga ana ekonomike. Të më shkojnë të gjitha mirë. Dhe krenaria e jetës. A, nuk e din ti se kush jam unë. Nuk jam sikur ti apo sikur të tjerët brenda në kishë. Ma të njëjtë jemi. Për këtë arsye, është e nevojshme të dashur vëllezër dhe motra, se në qoftë se duam. Tani jemi të ngopur. Tani jemi të pasur. Tani jemi mbretër dhe priftër të shumë të lartit. Por do të qëndrojmë kështu deri në fund. Uroj
që të vazhdoni të mbretëroni, thot apostulli Paul, në mënyrë që të bashk mbretërojmë edhe ne me ju. Shumë serioze, do më thënë, dhe mbaroj me këtu. Shpirti jonë gjendet gjithmonë në rrezik. E kupton këtë? Ta them ndryshe, vëlla i dashur, shpirti yt, Zoti im, shpirti im e di se gjendet gjithmonë në rrezik. Për këtë arsye të lutem, ndihmom, më ndriqo mendjen dhe më këshillo që të eci në të gjitha në vullnetin të mirë dhe të pëlqyeshëm. Ndihmom, o Zot. Amen.